Në këtë edicion në Koha Jonë do të ndisni koronavirusin në Shqipëri, 82 raste të reja, një viktim në 24 orët e fundit. Kush është e vërteta se si u gjeti ilaçi kundër COVID-19? Flet shefi kardiologjisë në QSU të Edvin Prifti. Liberalizohen testimet serologjike, reagon ministria, nuk zbulojnë asgjë nëse ke apo jo koronavirus. Kurba e pandemisë së koronavirusit në Shqipëri vijon të mbetet e lartë. Por gjatë 24 orëve të fundit në vend u kryen 331 testime, prej të cilëve 82 rezultuan pozitiv. Fatkeqësisht, ditën e sotme një tjetër pacient ka humbur jetën, duke çuar numri total të viktimave në 112. Aktualisht në të dy spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe spitalin Shefqen Droqi, po trajtohen 123 pacientë, 17 në terapi intensive dhe një pacient është intubuar. Mësohet se situata vijon të paraqitet serioze në spitale, teksa numri të shtruarve rritet. Në spitalet e vendosura në dispozicion por drejtohet 123 pacient, 17 prej tyre në terapi intensive, ndërsa një pacient është intubuar. Analiza serologjike, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, tashmë mund të bëhen edhe në laborator privat, por ato në asnjë rast nuk tregojnë nëse ju jeni infektuar apo jo nga koronavirusi. Këtë e pranon edhe vetë ministria, e cila sqaron se ky test nuk tregon dhe nuk duhet përdorur për të evituar infeksionin akut. E vetmja gjë që zbulon analiza serologjike, thon autoritetet, është për të mësuar nëse ke kaluar apo jo sëmundjen në të shkuarën. Por edhe për këtë pikë debatet mes eksperteve është i madh, pasi testimet të tilla tregojnë kërkesën virologjike të personit dhe jo domosdoshmërinë, praninë e SARS-CoV-2. Në çdo rast, do të duhet të kalojnë nga 1 deri në 3 javë pas infeksionit që trupi të prodhojë antitrupat. Megjithatë, këtë pyetje Ministria e Shëndetësisë ka vendosur të lirojë këtë treg duke i dhënë një hapësirë privatit për të bërë analiza sipas testimeve të certifikuar nga Instituti i Shëndetit Publik. Por, ndërsa shumë njerëz janë të shqetësuar për gjendjen e tyre e duan të dinë më shumë mbi këtë çështje, autoritetet nuk tregojnë se sa do të jetë kosto e një analize të tillë, duke krijuar dhe hapësira për abuzime financiare. Shefi kardiologjisë në QSU të Edvin Prifti njofton se nga Universiteti i La Spiencias në Itali është hedhur drita jeshile në lidhje me ilaçin për kurimin e COVID-19. Ai ndër të tjera shkruan: Universiteti i La Spiencias do të demonstrojë një hap drejt trajtimit të COVID-19. Shkencëtarët kanë zbuluar që laktoferina mund të jetë celsi i trajtimit të COVID-19. Kjo është një substancë e cila merret nga nëna, që shpjegon se pse fëmijët infektohen shumë më pak. Një lajm i mirë mbase për të gjithë njerëzimin. Është një lajm i mirë që zbulimi vjen nga Universiteti i La Spiencias në Itali, shprehet ndër të tjera Prifti. Tryeza e këshillit politik zgjerohet dhe me një përfaqësues të opozitës parlamentare. Në rimblidhjen e këshillit ajo do të përfaqësohet nga Rudina Ajdari dhe Mysli Murizi. Mbledhjen e së anës do të diskutohet për ndryshimet kushtetuese që çojnë në hapin e listave dhe ndalimin e koalicioneve parazgjedhore, por këtë radhë në pranit të shumë përfaqësuesve. Nga majoranca, përveç Damian Gjiknurit, pritet të jetë edhe Edi Rama. Kryeministri ende nuk është deklaruar zyrtarisht nëse do të bazohet tryezës së këshillit politik pas vendimit të opozitës së bashkuar për të përfaqësuar nga Gazmen Bardhi, sekretar i përgjithshëm i Partisë Demokratike, përveç dy negociatorëve, Oert Bylykbashi dhe Petrit Vasili. Sistemi zgjedhor dhe listat e hapura janë dy pikat për të cilat do të diskutohet në këshillin politik. Në njoftimin e 28 deputetëve firmëtar për ndryshimet kushtetuese, thuhet se një pikë e tretë, të cilën ata këmbgulin se do të diskutojnë, është depolitizimi i administratës zgjedhore, për të cilën në marrëveshjen e 5 qershorit dhe kodin e ri elektoral mes majorancës dhe opozitës së bashkuar, është dakordsuar që ajo të vazhdojë të jetë politike. 10 shoferë vazhdojnë të tregojnë të papërgjegjshëm në rrugë, duke thyer rregullat e qarkullimit e duke u kthyer në rrezik për jetën e tyre dhe për personat e tjerë. Këto pamje të shpëndara nga policia e shtetit tregojnë drejtues mjetesh që udhëtojnë në një segment të unazës së madhe në dalin jugore të Tiranës me shpejtësi marramendse. Radari vendosur në orët e mbrëmjes ka kapur të ashtuquajtur pilot që po lëvizi me shpejtësi që arrinte deri në 162 km/h. Vetëm në 4 orë monitorimi dhe kontrolli u konstatuan shumë shkelje, ndërsa u pezulluan 9 patenta për shpejtësinë mbi normat e lejuara. Po ashtu, rrugorët vendosën edhe 12 gjoba. Ditën e fundit ka pasur një shtim të numrit të aksidenteve, kryesisht për shkak të shpejtësisë. Ndërkohë, rreziku nga shkeljet e qarkullimit rrugor është bërë më i madh, pasi në akset kryesore ka një shtim të lëvizjeve për shkak të sezonit veror. Qyteti Vlorës nuk ofron vetëm bregdetin e mrekullueshëm për turistët vendas apo të huaj,
por edhe vizitat në qendrat historike janë një kombinim aktivitetesh teksa vendos të punosh në këtë qytet. Manastiri i Zvërnecit është një nga ato vende që tashmë është e njohur sidomos për vizitorët e huaj. Turistët shprehen të impresionuar si për natyrën, ashtu dhe për historinë e këtij objekti kulti. Për para dhe këto, këto manastirin, kishat. Për para vim edhe, po bëjmë edhe këtë rit, për shëndet familjeve tona. Kemi ardhur vizitojmë edhe objektet e kultit. Yeah, really impressive. Edi Rama, kur filloi paniku i parë me koronavirusin në muaj mars, na mbyllin brenda. Nxori ato blindat, vuri mitralozat mbi to, nxori ushtrin, urdhëroi policin për represalje, mbylli ekonominë e në pas vulli pothuajse krejt buxhetin e shtetit të akorduar kundër falimentit, si dhe miratoi ligje dhe ndryshoi kodin penal. Si përfundim, pas 3 muajve të mbyllur brenda, ekonomia falimentoi. Përveç disa oligarkëve që dyfishuan fitimet dhe përsëri gjendemi si në fillim të pandemisë. Asgjë nuk ka ndryshuar, përkundrazi, më keq po shkon situata ekonomike dhe ajo shëndetësore. Rritja e frikshme e numrit të qytetarëve me koronavirus ka sjellë që mali i zi të mos na pranojë të kalojmë kufirin. Kemi përfunduar si mos më keq, pasi rreziku i përhapjes së koronavirusit është më keq se në mars. Numri i vdekjeve po rritet frikshëm. Ekonomia po bie në humner, e ku sipas specialistëve të ekonomisë, nga fundi viti do të futemi në një krizë të rrezikshme financiare, ku papunësia do të trefishohet në krahasim me marsin e vitit të kaluar. Nga ana tjetër, si të mos ketë ndodhur asgjë me ekonominë, me shëndetin e njerëzve, kryeministri po shpenzon të gjitha energjitë e qeverisjes dhe mazhorancës me synim për të ndryshuar kushtetutën në mënyrë të njëanshme. Pra, pa referendum popullor dhe aq më pak me mirëkuptimin e opozitës reale. Në vend që shteti dhe qeverisja të jetë fokusuar te lufta ndaj koronavirusit, si dhe për përgatitjen për zgjedhjet parlamentare, po i harxhon energji te loja se si mund të vjedhë zgjedhjet, bile duke ndryshuar kushtetutën vetëm me votat e Partisë Socialiste. E ndërsa shtetet e tjera fshinje dhe ato të Bashkimit Evropian, të gjitha energjit i kanë drejtuar në mposhtjen e koronavirusit, si dhe në rimëkëmbjen e ekonomisë. Në Tiranë, Edi Rama gjithë ditën edhe natën mendon se si të marrë në tavolinë zgjedhjet. Ndaj populli, duhet të ndërgjesohet se duhet ndryshim për të shpëtuar jetën dhe pas jetës për të rregulluar ekonominë familjare. Nëse hesht populli, atëherë oligarkia do të na shkel siç ka vjedhur në këto vite. Sepse nëse hesht qytetari, mos u ankoni nesër, sepse nuk e kemi jetën e garantuar. Edi Rama, kur filloi paniku i parë me koronavirusin në muaj mars, na mbyllin brenda. Nxori ato blindat, vuri mitralozat mbi to, nxori ushtrin, urdhëroi policin për represalje, mbylli ekonominë e në pas vulli pothuajse krejt buxhetin e shtetit të akorduar kundër falimentit, si dhe miratoi ligje dhe ndryshoi kodin penal. Si përfundim, pas 3 muajve të mbyllur brenda, ekonomia falimentoi. Përveç disa oligarkëve që dyfishuan fitimet dhe përsëri gjendemi si në fillim të pandemisë. Asgjë nuk ka ndryshuar, përkundrazi, më keq po shkon situata ekonomike dhe ajo shëndetësore. Rritja e frikshme e numrit të qytetarëve me koronavirus ka sjellë që mali i zi të mos na pranojë të kalojmë kufirin. Kemi përfunduar si mos më keq, pasi rreziku i përhapjes së koronavirusit është më keq se në mars. Numri i vdekjeve po rritet frikshëm. Ekonomia po bie në humner,
e ku sipas specialistëve të ekonomisë, nga fundi viti do të futemi në një krizë të rrezikshme financiare, ku papunësia do të trefishohet në krahasim me marsin e vitit të kaluar. Nga ana tjetër, si të mos ketë ndodhur asgjë me ekonominë, me shëndetin e njerëzve, kryeministri po shpenzon të gjitha energjitë e qeverisjes dhe mazhorancës me synim për të ndryshuar kushtetutën në mënyrë të njëanshme. Pra, pa referendum popullor dhe aq më pak me mirëkuptimin e opozitës reale. Në vend që shteti dhe qeverisja të jetë fokusuar te lufta ndaj koronavirusit, si dhe për përgatitjen për zgjedhjet parlamentare, po i harxhon energjitë te loja se si mund të vjedhë zgjedhjet. Bile duke ndryshuar kushtetutën vetëm me votat e Partisë Socialiste. E ndërsa shtetet e tjera fshinje dhe ato të Bashkimit Evropian, të gjitha energjitë i kanë drejtuar në mposhtjen e koronavirusit, si dhe në rimëkëmbjen e ekonomisë. Në Tiranë, Edi Rama gjithë ditën edhe natën mendon se si të marrë në tavolinë zgjedhjet. Ndaj populli, duhet të ndërgjesohet se duhet ndryshim për të shpëtuar jetën dhe pas jetës për të rregulluar ekonominë familjare. Nëse hesht populli, atëherë oligarkia do të na shkel siç ka vjedhur në këto vite. Sepse nëse hesht qytetari, mos u ankoni nesër, sepse nuk e kemi jetën e garantuar.